rrugët për të shkuar në xhenet dhe për të shpëtuar nga zjarri i xhenemit. Për atë që ka vizion për botën tjetër janë nga më ndryshme. Si puna atij që dhe me këtë mbyll kishte 6 vajza. Kush është sprovu me vajza e din. Një nga kur vjen vajza parë alhamdulillah, kur vjen vajza dytë alhamdulillah, kur vjen vajza tretë alhamdulillah, thonë njerëzit baba nana thonë më alhamdulillah se deshën djalë. Me të sprovu me të katërtin mërziten shumë. 6 vajza. Edhe ku ngeli 7 zën prap i nat s'po i zën të gjumit të dy. Edhe bashort i më shumë aty në shtrat do të lovu majta s'djatha s'fas me ndodhe si t'ja them. E më në fund i tha bashortja ime po e po lindi vajz e didi jo këtu më ke baba. Drejt rrugën dham ndryshoje se 7 vajza nuk i bajdot ma. Dhe ajo i tha me menquri i tha po ti e di që si bëj unë, ato i bëni madhi zot. U shpundet do të guxoj, thot, unë bëj krijes. Tha, unë nuk kam gjëndor me gjithse mregullia i zotit gjithsis në barke, ka femra, nuk i bëndot asgjë. Ase bëndot më të bukur, asë më të shumtuar. I ka dy duar si a bëndot 4, i ka dy këmë si a bëndot 4, i ka dy sy si a bëndot 10, që të shikojshim nga gjitha anet me gjitha dimensiones. Ka forës njëri. Edhe u këthy, edhe qajtin, u këthy bashortja dhe qantën kraun tjetër, këte e zuri gjumi. I madhi Zot janë zjerë në ndër ditë në gjykimit. Edhe vështirësitë edhe halët e mëdhaja që ka ajo ditë. Dhe në bazë të veprave që i dilqin, pa u vendos vajzat, i dilqin për shkun zjarë xhenemit dhe i tha i madhi Zot qojnë në zjarë. Dhe e morin, po i madhi Zot kishte i sebet madhë, se do sebebe i madhi Zot me në mbrojt nga zjarë i xhenemit. Shkon për ty ke dera parë, vajza parë. Shkon nge e dyta, vajza dytë. Shkon nge e treta, vajza tretë, shkon nge e katra, vajza katër, shkon nge e pesë, vajza pesë, shkon nge dera i gjashtë, shtati ka xhenimi, vajza gjashtë, shkon nge e shtata poshtë, gati për ty. Se mendove ti vla dhe motër, begatovë si madhi Zot që Zot i jep kotë vajza dhe kotë djemë, zhë gjo ka logarinë ujnore, pra daj më sumërzit. Leja më shirusit madhë, sa i nuk na do në të keqen, që të keqet na doja, a i na kryoj na dha miliardat mira falas. Dhe kur e pa vetën duke hyrë zjarr xhenemit se s'kishte vajzën e 7, i del gjumi. Shumë i friksuar. Si imagjino të shohësh skenat e ditës gjykimit. Zot na ruaj kur shkojmë realisht nga zjarri i xhenemit, na jep xhenetin tënd Zoti i Madh. Amin ya rabbal alamin. Sa u zgju, ai shumë ishte i friksuar sa u zgju dhe bashortja. S'folja as i fjalë bashortja ju kthy. Guxove dha. Nuk lindë vajzë mos e në shtëpi. Allah, Allah, e të shudidi dhe bashortën e me. I tha, po linde vajzë moset, tha vajzë du. Se mosmet si shpim që, e gje i qik burë, këshu burë zamoni. Mosmet si shpim, i tha, u bashort, pare se të fleje, the tjetër gjë. Tha vajzat janë mërgulli. 6 vajza, ku shrit, thot provedi, 3 vajza, i edukon dhe i nxjerr në jetë, e ka riskun me shku në gjenet. I tha, njëri, kishe dyaj, tha po dy i dërgum i Zotit, tha kush i rrit dhe edukon dhe dy dhe i nxjerr njët dhe i marton të moralqme dhe i shkon në gjenet. U ngret njëri si kur me e dit dhe për mu që kam vetëm i vajzë, tha po një i dërgum i Zotit, tha dhe një i shalma. Që edhe kush ka një i të knaqet, kush ka dy të super knaqet, kush ka tre, kush ka shtatë, mos së provohet pak. Tha da duhet dhe i vaj, sepse ajo mbrojti nga zjarri i xhenemit, ishte dera e 7 e zjarri i xhenemit. Kështu që vlezër dhe motra, na ka dhënë Zoti situata në jetë që ne mund ta fitojmë kënaqësinë dhe mirësinë të gjithfuqishmit. Zoti na falte, na mëshiroft këtë xhumat begat, ya rabbel alamin.